إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد vëllezër nderuar, sot me lejen e Allahut mëdhëruar do futemi në temën e Akides Uasitije, për cilën kemi folur përpara për çështjen e Akides Uasitije të Sheikhul Islam Temijes, folëm në mësimin e kaluar për jetën e Sheikhul Islam Temijes. Edhe sot do fillojmë me lejen e Allahut mëdhëruar shpjegimin e kësaj akideje. Nëse mbani mend u treguam që këtë akide Sheikhul Islam Temije ka shkruar mbas namazit të Ikindis, domethënë për një kohë shumë të shkurtër, dhe ajo ka përfshirë shumicën e çështjeve të akides së pastër të EhliSunetit dhe Xhamatit. Ajo është një, domethënë, akide e shkurtër, por shumë e dobishme. Ajo që e veçon këtë libër nga librat e tjerë që ka shkruar Sheikhul Islam Temije është që Ibn Taymija në këtë libër ka përmendur vetëm mendimin e EhliSunetit dhe nuk ka përmendur mendimet e grupeve të humbura në përgjithësi. Ose ka përmendur mendimet e tyre, por nuk ka përmendur dyshimet e tyre të cilat kanë treguar ata. Për arsye se po të përmendur dyshimet do bësh libër shumë i madh. Por ka përmendur në përgjithësi akiden e EhliSunetit dhe nëse përmend ndonjëherë ndonjë mendim të ndonjë grupi të humbur, ai përmend vetëm mendimin e tyre edhe argumentet e EhliSunetit për mos u zgjatur, kështu që kjo domosht me të vërtetë një akide veçantë, e cila është e shkurtër edhe gjithëpërfshirëse në fushën e akides. Thotë Sheikhul Islam Temije, thotë alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Thotë falënderimi tek Allahut, i cili e dërgoi profetin e tij sallallahu alaihi wasallam me udhëzimin dhe me fen e vërtet, që ta shfaqë atë mbi të gjitha fetë. E fillon Sheikhul Islam Temije këtë libër duke falendëruar Allahun subhanahu wa taala. Edhe kjo është me të vërtetë suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam, madje edhe Allahu i mëdhëruar në Kur'an ka filluar librin e tij me lavdërimin ndaj vetes tij, u thotë alhamdulillahi rabbil alamin. Sepse çdo mirësi të dynjave vjen prej Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye gjëja e parë me anë cilën njeriu duhet të hapi bisedat e tij është falënderimi Allahut subhanahu wa taala, i cili lehtësoi të gjitha mirësitë edhe u lehtëson besimtarët ta përmendin, ta kujtojnë atë. Sheikhul Islam Temije këtu e falënderon Allahun e madhëruar, i cili dërgoi profetin e tij sallallahu alaihi wasallam tek njerëzit. Dhe dërgesa e profetëve tek njerëzit është mirësia më e madhe ose një nga mirësitë më të mëdha të cilat Allahu i madhëruar ua ka bërë njerëzimit. Siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ne nuk të dërguam ty vetëm se mëshirë për botrat. Kjo tregon që dërgesa e profetit sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për njerëzimin në të vërtetë. Dhe dërgesa e të gjithë profetëve është mëshirë për njerëzimin. Sepse njerëzit me anë të tyre ndriçohen edhe mësojnë rrugën e vërtetë të cilën e ka vendosur Allahu i madhëruar për besimtarët. Për këtë arsye, Sheikhul Islam Temije falënderon Allahun e madhëruar, i cili i dërgoi profetët edhe dërgoi edhe profetin e fundit sallallahu alaihi wasallam Muhammed bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Thotë dërgoi atë me udhëzimin dhe me fen e drejtë, fen e vërtetë. Kanë thënë dietarët, këto janë dy gjëra që ka përmendur Allahu në Kur'an, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih. Thotë ai është i cili dërgoi profetin e tij me udhëzimin dhe me fenë drejt që të triumfojë mbi të gjitha fetë, wa kafa billahi shahida, mjafton Allahu i madhëruar si dëshmitar. Këtë pjesë Sheikhul Islam Temije ka marrë nga ky ajet kuranor i cili ndodhet në surën Fath, është përmendur edhe në sura të tjera. Kanë thënë dietarët, udhëzimi është dije e dobishme. Udhëzimi ka ndonjë dije e dobishme dhe feja e vërtetë është puna e mirë. Dhe kjo është feja e gjitha. Sepse feja islame përbohet nga dije e dobishme edhe nga puna e mirë. Po qëse njerëzit mësojnë dijen e dobishme dhe zbatojnë atë, ata janë fitimtarë tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe për këtë ka dërguar Allahu subhanahu wa taala profetin e tij sallallahu alaihi wasallam
për të mësuar njerëzve dijen e dobishme, edhe për të nxitur ata që ta zbatojnë atë, që është puna e mirë. Kështu që kjo është udhëzimi dhe feja e drejtë. Edhe e ka dërguar Allahu i Madhëruar që njerëzit të udhëzohen, edhe ta zbatojnë atë, edhe po qëse e bëjnë të gjë, Allahu i Madhëruar u ka premtuar atyre fitore. U ka premtuar fitore që feja e vërtetë e cila do të triumfojë mbi të gjitha fetë. Edhe besimtarët që ndjekin atë janë ata të cilët do jenë fitimtarë dhe krenarë në këtë botë, edhe të shpëtuar në botën tjetër. Pastaj thotë wa kafa billahi shahida, edhe mjafton Allahu si dëshmitar. Kjo fjali e vëllezër ka nevojë që të ndrojmë pak tek ajo. Thotë mjafton Allahu si dëshmitar. Ç'kuptim ka mjafton Allahu si dëshmitar? Domethënë në këtë fjalë Sheikhul Islam dëshiron të tregojë që Allahu i Madhuar mjafton si dëshmitar për vërtetësinë e profecisë së profetit ton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Si mjafton si dëshmitar? Ne nuk e shohim Allahun e Madhëruar. Ata nga e morën vesh që Allahu mjafton si dëshmitar. Ky lloj dëshmie është një lloj dëshmie, domethënë që ka nevojë për meditim pak në të. Allahu subhanahu wa taala ka thënë në Kur'an: "Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadha minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin." Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Thot Allahu i Madhuar sikur ai të shpifte kundrejt nesh, domethënë sikur profeti sallallahu alajhi wasallam të shpif, mos sot vërtetën. La qata'na minhu alwatin, do t'ia prisin damarën e qafës. Do ta merrnin me të djathtë, do ja prisin damarën e qafës, dhe askush për jush nuk ka kush ta mbrojë atë. Dhe fakti që Allahu i Madhuar nuk i ka bërë asnjë gjë të keqe profetit i tij tregon që ai nuk ka bërë keq, përkundazi u ka treguar njerëzve vetëm të vërtetën. Kështu që fakti që Allahu i Madhëruar ka ruajtur profetin e tij sallallahu alaihi wasallam derisa i erdhi vdekja, pa e cënuar dhe pa i bërë keq kush, kjo tregon se ishte në të vërtetë dhe kjo është një dëshmi për Allahut për vërtetësinë e tij. Gjithashtu ka treguar Ibn Abdul al-Hanafi në shpjegimin e Akides Tahawiyje, ka treguar këto argumentime dhe ka treguar në formë më të zgjeruar dhe ka treguar ndër të tjerë thotë, kuptimi i fjalës tij është kështu. Thotë nuk ka mundësi që ky person i cili pretendon se është profet të gënjeshë sepse ky person që kur erdhi në fillim fare pretendoi që ishte profet. Domthonë pretendon se Allahu e ka dërguar. Dhe pretendon se çdo gjë që thot ky në të vërtetë është urdhër i Allahut. Edhe domthonë ky pretendon, po qëse ky nuk di se vërtet ç'kuptim ka që Allahu i Madhëruar këtij i jep, domthonë e ndihmon, i jep sukses, e bën triumfator, e mbron nga të këqijat e çdo kurthe të çdo kujt që bën kurthe kundër tij, derisa në fund fare e ngre fenë e tij dhe bën fitimtar mbi të gjitha fetë. Ka mundësi që ky person të jetë gënjeshtar? Kur Allahu i Madhëruar t'i japi këtë lloj triumfi të tillë, këtij personi normalisht nuk është gënjeshtar. Edhe çdo kush ka për ta pasur fitore në këtë fe në bazë të zbatimit të fesë dhe durimit që bën ta. Siç kanë thënë Ibn Taymija, duke marrë nga një kuranor në surën Sejdë, që thotë wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Ne bëm për tyre imam, drejtues në fe. Lamma sabaru, kur ata bën durim dhe ishin të sigurt në argumentet tona. Domethënë nëse njeriu zbaton ligjin e Allahut, atë që ka zbritur Allahu i Madhëruar të pastër, pa bërë devijimin të, do t'i japë Allahu triumfin. Jo në fillim, por në fund. Wal aqibatu lil muttaqin. Përfundimi është për të devotshmit. Domethënë fillim të devotshmit sprovohen. Mund mundohen, mund torturohen, mund përzihen, mund poshtrohen, por përfundimi për kë është vetëm për të devotshmit. Edhe i pari i devotshëm është i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe për këtë arsye Allahu i Madhëruar e dërgoi atë që të mësoj njerëzve udhëzimin edhe fenë e drejtë, edhe pastaj premtoi që do ta bëj triumfues në fenë e tij, edhe duke bërë këtë lloj triumfi, duke i dhënë këtë triumfi profetit sallallahu alaihi wasallam, duke ia dhënë këtë lloj triumfi profetit sallallahu alaihi wasallam, kjo është një dëshmi e qartë për Allahut që ai është i vërtetë dhe nuk është gënjeshtar në pretendimin e tij që është profet. Prandaj thotë Allahu i Madhëruar wa kafa billahi shahida, mjafton Allahu si dëshmitar. Sepse shikoni të gjithë ata që kanë pretenduar se janë profet, si ka qenë përfundimi i tyre? A kanë pasur sukses në përfundim apo jo? Normalisht përfundimi i tyre ka qenë katastrofal. Ata kanë humbur ahiretin, kanë humbur para saj edhe dynjan e shpejt, edhe nuk kanë pasur sukses në davën e tyre, dhe as nuk kanë pasur përfundim të mirë, dhe as nuk kanë pasur ndjekës të mirë të cilët e kanë mbrojtur fenë, në fenë e tyre siç duhet, por feja e tyre ka ikur ashtu siç ka qenë e tyre, kota e tyre e tillë e ikur në të vërtetë. Për ne thotë o kafa billahi shahida. Pastaj thotë Sheikhul Islam Taymija.
Thot wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah iqraran bi wa tauhida. Thot dhe dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka të adhuruar tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut subhanahu wa taala, të vetëm. Ai nuk ka shok. Edhe e nxjerr të lloj dëshmie duke e pranuar atë dhe duke njësuar Allahun subhanahu wa taala. Duke pranuar atë, duke njësuar Allahun subhanahu wa taala. Pastaj thot Sheikhul Islam Temia wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij sallallahu alaihi wasallam tasliman mazida. Thot dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, salavatet më të mira i takojnë atij nga Allahu subhanahu wa taala, edhe paqja, domethënë mazida, domethënë her pas here, njëra pas tjetrës. Ka përmendur Sheikhul Temia salavatet që bën Allahu subhanahu wa taala për profetin e tij sallallahu alaihi wasallam. Çfarë kuptimi ka fjala salavat? Fjala salavat në gjuhën arabe, fjala vjen nga fjala salat, që thotë lutje. Ky është kuptimi gjuhësor i saj. Edhe fjala salat në islam quhet namazi. Kurse këtu fjala salat ka një kuptim tjetër më të veçantë. Prandaj kanë thënë dietarët, salat për Allahut mëdhëruar, kur Allahu i mëdhëruar bën salavat për dikë, kuptimi i kësaj salavati është që Allahu e lavdëron atë tek melekët e lartë. Edhe salavati prej melekëve, kur melekët bën salavat për dikë, kuptimi është që melekët luten mirë ose luten për falje për këtë person. Gjithashtu, salavat kur bën personi, kur bën një person, kuptimi është që ai lutet Allahut mëdhëruar që Allahu ta ngrejë lart atë person. Edhe ne pra ne bëjmë salavat për profetin ton, themi sallallahu alaihi wasallam, ose themi alayhi salatu wassalam, ose Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, ose diçka të ngjashme me këtë. Ky është kuptimi. Thot Allahu i mëdhëruar në Kur'an, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Thot ai, Allahu është ai i cili bën salavat për ju dhe melekët e tij, që t'ju nxjerrin ju nga errësira në dritë. Fatikisht, ky ajet tregon që salavatet që bën Allahu dhe melekët e tij për personin, për besimtarin këtu, nuk janë thjesht një lavdërim. Sepse thot në vazhdim të ajetit, bën salavat për ju Allahu i mëdhur dhe melekët e tij që t'ju nxjerrin ju nga errësira në dritë. Domethënë, salavati që vjen për Allahut për robën dhe për melekëve në të vërtetë bëhet shkak për ta nxjerrë njeriu nga errësira në dritë. Kështu që salavati ka një kuptim pak më specifik se sa thjesht një lavdërim, edhe pse ai nuk është diçka e thjeshtë, diçka madhështore, por është diçka më shumë se sa kaq. Mund të jetë falje për Allahu subhanahu wa taala, edhe lutje për falje dhe për mëshirë për melekëve, kështu kanë shprehur disa dietar. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush çon për mua një salavat, çon Allahu i madhëruar për të 10 salavate. 10 salavate. Edhe kuptimi është ky që treguam. Sheikhul Temia këtu ka treguar dëshminë e shahadetit, dhe ky është fillimi i Islamit. Ky është fundi i jetës së njeriu, dhe kjo është thelbi i fesë islame. Edhe kjo është fjala me anë të cilës njeriu e takon Allahun subhanuhu wa taala ditën e gjykimit, edhe kjo është çelësi i xhenetit. Ktu varet fitore e njeriu tek Allahu i mëdhëruar. Kush e dëshmon këtë lloj dëshmie me sinqeritet dhe me pastërti, duke zbatuar atë në bazë të sinqeritetit dhe zbatimit që do ketë, ka dhe fitoren tek Allahu subhanuhu wa taala. Kjo është fjala e shahadetit, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pastaj, mbasi kjo është hyrja të cilën e bën Sheikhul Temia, thot. Pastaj tregon Sheikhul Temia që tash do t'u tregojmë besimin në librin, në vazhdimin e temave të librit. Thot: "I'tiqadu al-firqati an-najiyati al-mansura ila qiyam as-sa'a EhliSuneti wal Jama'a." Thot, kjo është akidja e grupit të shpëtuar dhe të ndihmuar deri ditën e gjykimit. Thot Sheikhul Temia, kjo është akidja. Fjala akide në gjuhën arabe vjen nga fjala aqade. Aqade do thotë që të marrësh një fije, ta lidhësh atë nyje, ta shtrëngosh fort. Dhe është quajtur, ky është kuptimi gjuhësor. Dhe akide është quajtur akide sepse ajo është e lidhur fort dhe është e patundur dhe pa lëkundshme në zemrën e besimtarit. Prandaj është quajtur akide. Dhe në gjuhën shqipe fjalë më e përshtatshme për këtë është fjala besim. Është fjala besim. Dhe dietarët e shprehin duke thënë akide. Që ne në shqipe themi akide, domthonë besimi. Thotë ky është besimi i grupit të shpëtuar.
al-firqatu an-najiyah. Nga ka marrë Sheikhul Islam Taymije këtë lloj emërtimi, të cilin ky e quan këtë lloj besimi, të cilin po shpreh këtu dhe ka treguar domthonjë që ky është grupi i shpëtuar. Këtë lloj fjale Sheikhul Islam Taymije ka marrë nga hadithi, quhet hadithi i grupeve të humbura, të cilin transmeton Abu Daudi, Tirmidhiu dhe të tjerë, është hadith i saktë. E ka përmendur Sheikhul Islam Taymije në një fetva të veçantë rreth 13 faqe, edhe ka folur për këtë hadith dhe ka treguar domthonjë bazat e grupeve të humbura mbas të këtij hadithi. Thotë, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, janë ndarë çifutët në 71 grupe. 70 janë zjarr, vetëm një do shpëtoj. Vetëm njëri është grupi i shpëtuar. Edhe pastaj ka thënë janë ndarë krishterët në 72 grupe. Të gjithë janë zjarr dhe përveç njërit vetëm njëri do shpëtoj. Edhe ka thënë do ndahet ky umet, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, do ndahet ky umet në 73 grupe dhe gjoni me mendje që do ndahet. Fakti i thotë do të ndahet, domethënë në këtë moment kur flet profeti sallallahu alaihi wasallam ata nuk janë të ndarë, janë të bashkuar. Kështu që ata në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam përbëjnë një bashkësi të pastër nga çdo lloj humbje. Edhe këtë mbajini vallë vesh se na duhet pak më mbrapa kur të shpjegojmë diçka që ka lidhje me këtë. Thotë do të ndahet, do të ardhmen domethënë. Domethënë mbas vdekjes së tij sallallahu alaihi wasallam do ndahen njerëz në 73 grupe. Edhe thotë që 72 janë zjarr përveç një grupi. Edhe i kanë thënë, oj dërguari i Allahut, kush është ky grup i cili do shpëtoj? Domthonë përderisa të gjithë grupet do humbin, edhe do meritojnë xhenemin, vetëm një grup do shpëtoj. Kush është ky? E para që kuptohet për hadithit që ka një grup i cili do shpëtoka. Edhe ky është grupi për cilin flet Sheikhul Islam Taymije këtu thotë që është grupi quhet al-firqatu an-najiyah, grupi i shpëtuar. Dhe pastaj thotë nga kuptohet nga hadithi që ky grup i shpëtuar nuk është, domethënë nuk dytësohet, domethënë nuk ka të dytë. Është i vetmi grup që shpëton nga të gjithë grupet e tjera. Domethënë është vetëm një dhe i pazëvendësueshëm. Kështu që tregon domethënë që ky grup ndër gjithë grupet të cilët pretendojnë se janë musliman, ky është i vogël. Dhe shumica e tyre çaj bindjen humbur, përderisa janë 72 grupe që janë të humbura. Duke u nisur nga ky hadith, Sheikhul Islam Taymije e ka përshkruar akiden e këtij grupit, të cilin ai e konsideron këtë akiden e vërtetë, thotë kjo është akidja e grupit të shpëtuar. Duke nisur nga ky hadith. Edhe në fund të hadithit i thon sahabët profetit sallallahu alaihi wasallam, oj dërguari i Allahut, kush ky grup i shpëtuar? Edhe ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, grupi i shpëtuar është ai i cili ecën në rrugën time dhe në rrugën e shokëve të mi. Kështu thuhet, domethënë një transmetim. Dhe kjo tregon, përderisa thotë në rrugën time, rrugën e shokëve të mi, kjo tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij, të gjithë ata nuk janë ndarë në 73 grupe. 73 grupet vinë mbas tyre. Kështu që ata kanë krijuar një xhamat, një bashkësi, e cila është vetëm një bashkësi, e cila mund të themi që është bashkësi e plot e pastër nga humbjet tek sahabët. Edhe shembulli i saj do vinë kur flasim për Hawarixhët që janë grupi i parë i humbur që kanë dalë me radhë. E rëndësishme është që profeti sallallahu alajhi wasallam thotë domethënë janë ata që ndjekin rrugën time dhe rrugën e shokëve të mi. Domethënë rruga e shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam nuk është humbje. Kjo tregon që kush nuk ndjek rrugën e shokëve të profetit sallallahu alajhi wasallam, ai nuk është prej grupit të shpëtuar. Dhe kjo gjë normalisht do të thotë që është gjë e frikshme. Kur e mendon njeriu domethënë që nuk është për grupin e shpëtuar, domethënë çfarë është? Është për ato që do dënohen në xhenem. Normalisht është shumë e frikshme. Në një transmetim thuhet, kur e kanë pyetur profetin sallallahu alaihi wasallam që kush është ky grup i shpëtuar, ka thënë ky është xhamati. Xhamati. Nuk ka për qëllim tu profeti sallallahu alaihi wasallam kur thotë xhamati, domethënë xhamati në çdo lloj kohe. Edhe kjo domon ka argumente të shumta që e vërtetojnë që nuk flit për xhamatin çdo lloj kohe, por për grupin e njerëzve në përgjithësi. Në një transmetim thuhet që ky grup i shpëtuar janë sawad al-a'zam, domethënë shumica e madhe. Shumica e madhe. Ktu ka për qëllim profeti sallallahu alajhi wasallam shumica e madhe edhe xhamatin, atë që tregon në transmetimin tjetër. Transmetimet sqarojnë njëra tjetrën. Te transmetimi i parë thotë ata që ndjekën rrugën time dhe shokëve të mi. Te një transmetim thuhet xhamati, te transmetim thuhet shumica e madhe e njerëzve. Ka për qëllim shumica e madhe në kohën e sahabëve. Dhe argumente për këtë janë disa. Për këtyre është që mbas vdekjes së sahabëve, shumë për njerëz humbën. Edhe po shikoj për shkak të kohën e Imam Ahmedit, shumica e njerëzve bën turm,
ecën mbas halifës. Halifja thoshte Kurani është i krijuar dhe humbën një pjesë e madhe njerëzve. Edhe ata përbënin xhamatin atëhershëm. Edhe ne nuk mund të themi dot që ai ka qenë xhamati, ai duhet ndjekur atëherë, sepse normalisht xhamati tek ishte devijuar. Prandaj dietar kanë thënë që qëllimi i xhamatit ose grupi i madh i njerëzve është xhamati përpara se të prishet xhamati. Dhe xhamati përpara se të prishet kush është? Janë sahabët, shokët e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Thot Sheikhul Islam Temi, kjo është akidja e grupit të shpëtuar. Edhe e ka marrë këtë lloj termi nga ky hadith i Profetit sallallahu alaihi wasallam. Domethënë Ibn Taymija bismillah, që në fillim e filloi me një term i cili ka bazë të fortë fetare. E para, e dyta, ai dëshiron të tregojë njeriu ta fusin temë për të treguar që kjo që po tregoj nuk është shaka. Kjo pjesa e akides që po vjen, kjo do të thotë që nëse ti nuk e beson këtë, do jesh për të humburve, edhe për aty që do dënohen në xhenem. Domethënë nuk ka shaka këtu në Tullëmezi. Këtu nuk flitet domethënë që po të pëlqeu merre, po të pëlqeu lere. Thot kjo është akidja e grupit të shpëtuar. Pastaj thot grupit të shpëtuar edhe të ndihmuar prej Allahut më dhëruar. Thot al-firqatu an-najiyya al-mansura. Al-mansura do të ndihmuar, që ka ardhur ndihma prej Allahut dhe fitoria prej Allahut subhanahu wa taala. Dietarët e shprehin thon, domthonë në formë të qartë kjo thon kjo është akidja e grupit të shpëtuar dhe palës së ndihmuar. Domthonë si term duket sikur janë dy grupe, grupi i shpëtuar dhe palë ndihmuar. Duhet të janë dy grupe që shpëtokan ose që jo vetëm një. Fatisht atë janë një, nuk janë dy. Por kur thuhet grupi i shpëtuar ose palë ndihmuar, këto janë dy cilësi të njëjtit grup. Dy cilësi të njëjtit grup dhe këtu dietarët kanë dy mendime në lidhje me fjalën palë ndihmuar. Fjala palë ndihmuar, a ka të njëjtin kuptim plotësisht si grupi i shpëtuar apo ka kuptim pak më të ngushtë? Edhe me mendimin e parë që kjo fjalë palë ndihmuar është njësoj si grupi i shpëtuar, është shemi mbazë që u themin e të tjerë, kurse me mendimin e dytë është Sheikh Al-Albani dhe ka dhe dietar të tjerë. Edhe unë mendoj domun që mendimi i saktë në këtë çështje është që fjala palë ndihmuar këtu ka kuptim më të ngushtë. Domethënë grupi i shpëtuar janë ata të cilët e besojnë të vërtetën dhe e zbatojnë atë. Kurse palë ndihmuar janë prej këtyre që e mësojnë të vërtetën dhe e zbatojnë atë, por jo të gjitha që e mësojnë dhe e zbatojnë janë dietar. Jo të gjitha që e dinë vërtetën ose për shembull ndjekin të vërtetën janë dietar. Prej tyre, për shembull, prej grupit të shpëtuar për EhliSunetit, ka shumë. Një pjesë, numër i madh. A të gjithë ata janë dietar, njerëz që mësojnë njerëzve fen? A të gjithë janë për atyre të cilët luftojnë rrugt të Allahut dhe kërkojnë ndihmë për Allahut për të ngritur fenë e Allahut? Si janë të gjithë? Atëherë ata të cilët përpiqen për këtë fe dhe luftojnë për këtë fe janë më pak se sa numri i përgjithshëm i atyre që shpëtojnë. Mendimi i saktë që fjala at-Taifatul Mansur, grupi palë ndihmuar është më i ngushtë se sa grupi i shpëtuar. Domethënë kemi grupin e shpëtuar që janë EhliSuneti, ata që ndjekin rrugën e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ndër këta që ndjekin rrugën e Profetit sallallahu alajhi wasallam ka dietar dhe ka njerëz që përpiqen për ta ngritur këtë fe. Edhe ata që përpiqen ta ngrihen këtë fe nuk janë gjithë. Dhe dietarë nuk janë gjithë, ata janë pak. Këta pak, të cilët janë ajka e EhliSunetit. Këta janë ata që quhen palë ndihmuar dhe janë quajtur palë ndihmuar sepse ata ndihmojnë fenë e Allahut. Dhe kush ndihmon fenë e Allahut e ndihmon atë Allahu. Domethënë, numri i gjerë i tyre i EhliSunetit janë çdo kush që beson të vërtetën dhe zbaton atë, ai domethënë është shpëtuar për veten e vet. Por mas ai nuk ka mësuar të vërtetë të tjerëve. Ai shpëton vetëm për veten e vet. Kurse palë ndihmuar janë ata të cilët përpiqen të shpëtojnë për veten e vet dhe përpiqen që të ndihmojnë të tjerë për të shpëtuar. Edhe nga që ata ndihmojnë fenë e Allahut, u vjen ndihma për Allahut. In tansurullahi yansurkum. Nëse ju ndihmoni Allahun, ju ndihmoni ju Allahu. Prandaj quhet grupi palë ndihmuar. Palë ndihmuar, domethënë këta janë ajka e EhliSunetit, dhe janë ajka e grupit të shpëtuar, të cilët ngrihen dhe mbartin mbi supët e tyre peshën e kësaj feje, e cila është peshë e madhe dhe peshë e rëndë, është përgjithësi shumë e madhe, edhe dalin përpara njerëzve, mësojnë atë njerëzve dhe bëjnë durim për këtë gjë dhe kanë siguri në argumentet e Allahut dhe Allahu më dhuar bën përfundimin për ta. Përfundimi është për ta. Pastaj grupi domosdoshmë i shpëtuar të tjerë shpëton për veten e tyre se kush. Se kush shpëton për veten e tyre. Prandaj dhe mendimi i saktë është që pala ndihmuar është
Ajka e grupit shpëtuar në të vërtetë. Ato nuk janë dy grupe, një grup është në të vërtetë, por ajka e tyre janë ata më zgjedhur të cilëve u vjen ndihma për Allahu subhanahu wa taala, për që dhe i bën Allahu triumfator ata për të ngritur fen, sepse ata u ngritën dhe ngritën fen Allahu subhanahu wa taala. Dhe çdo kush që e ndihmon fen Allahut, ai ka në fitoren pjesë ai sa i ka dhënë për fen Allahut dhe për ndihmën e asaj. Kështu thotë Shehul Temie, kjo është akidja e grupit të shpëtuar dhe të ndihmuar deri ditën e gjykimit. Domethënë Shehul Temie ka treguar këtu që ky grup i shpëtuar dhe kjo palë ndihmuar deri ditën e gjykimit kështu do jetë. Dhe kjo është më së vërtetë. Dhe këtë Shehul Temie ka marrë nga një hadith i Profetit sallallahu alaihi wasallam që e transmeton Imam Muslimi, në cilin thotë: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضر من خالفهم ولا من خاذلهم حتى تأتيهم الساعة وهم على ذلك. Thot do ngele thot një palë, një taife, një grup I vogël nga ummeti im. Janë thot të qartë në të vërtetën dhe triumfatorë në të vërtetë. Domthonë ata e shprehin të vërtetën në qartë, edhe I ndihmon Allah bën triumfues në të vërtetën në përfundim. Thot nuk I bën dëm atyre kush I kundërshton ata dhe kush I le ata mbalt. Domethënë njerëzit të cilët dalin kundër këtyre palës së ndihmuar që vjen ndihma për Allahut, s'vjen ndihmë për jashtë, nuk vjen ndihmë në fillim. Shikoni profeti sallallahu alaihi wasallam, dërguami I Allahut, 13 vjet me ai prisën ndihmën e Allahut dhe ndihma e Allahut nuk po I vinte mek. Derisa shkojnë në Medinë. Edhe pastaj filloi të vinë ndihma e Allahut dhe të shfaqet drita e vërtetës pak nga pak dhe filloi të fuqizohet Islami. Dhe këtë ajetin që thotë Allahu I madhuar, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Allahu është që dërgoi profetin e tij sallallahu alaihi wasallam me udhëzimin edhe me fenë drejt, li yudhiru ala dini kulli, që ta bëj triumfues me çdo fe. Ky e ku ndodhet? Ndodhet në surën Fath. Dhe sura Fath ka zbritur kur muslimanët bën marrëveshjen e Hudebijës, të cilën e quajti profeti sallallahu alaihi wasallam shirim të vërtetë. Domethënë mbasi triumfuan, I zbriti Allahu I madhuar këtë ajet për treguar që ai triumfoi. Domethënë atëherë filloi triumfimi për ta. Jo në fillim. Edhe thotë Shehul Temie deri ditën e gjykimit ta janë triumfator. Nuk u bën dëm atyre dy grupe njerëzish. Ata që I kundërshtojnë ata, I kundërshtojnë, I shajnë, ofendojnë, I quajnë të humbur, I quajnë të këqij, I akuzojnë, shpifi kundër tyre, mund t'i prekin edhe me dorë. Gjithë nuk u bën dëm tyre. S'u bën dëm, sepse këta bëjnë durim dhe janë të sigurt në argumentet e Allahut, dhe për këtë arsye ata do ngelen triumfator. Gjatë jetës tyre edhe mos vdekjes tyre. Nuk ka kush u bën dëm atyre. La yadurruhum, po nuk u bën dëm atyre kush I kundërshton ata. Do janë dy grupe njerëz. Të parë janë ata që I kundërshtojnë. Edhe të dytët janë ata të cilët I lënë balt. Nuk I kundërshtojnë, por I lënë balt. Nuk e ndihmon fenë e vërtet. E shikojnë që domethënë që këta e ngrenë të vërtetën, por nuk I ndihmon për të gjë, por I lënë balt. As ata nuk u bën dëm atyre. Domethënë në të vërtetë, o vëllezër, kush e ndihmon fenë e vërtetë ai ka ndihmuar veten e vet. Kush e lën balt veten e vet, kush e lën në balt fenë e vërtetë ai ka lënë në balt veten e vet. Dhe kush e kundërshton të vërtetën, ai në të vërtetë ka kundërshtuar mirësinë që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, të gjithë do hyjnë në xhenet përveç atyre që kundërshtojnë. I thanë oj dërguari Allahut, hadith të Buhariu. I thanë dërguari Allahut, kush e që kundërshton? Tha, kush më bindet mua, ai do hyjë në xhenet. Edhe kush më kundërshton mua, ai do ka kundërshtuar ty në xhenet në të vërtetë. Thot në hadith nuk u bën dëm atyre ai që I kundërshton ata ai që I lën balt ata derisa të bëhet kiameti. Në transmetim thuhet derisa të di urdhri I Allahut. Në transmetim thuhet derisa të fundit të këtyre të luftojnë Dejjalin. Të fundit të këtyre të luftojnë Dejjalin. Të fundit të këtyre njerëzve të cilët do jenë triumfatorë të vërtetë, të fundit të tyre janë ata të cilët ja trashëgojnë këto të vërtetë, trashëgojnë njëri pas tjetrit. Domethënë nuk ka mundësi që një kohë prej kohërave të zhduket e vërteta nga faqe dheut. Kjo është që kupton për këtë hadithi. Por ata do ja transmetojnë, do ja trashëgojnë stafetën e të vërtetës atyre që e meritojnë nga brezat pasardhës. Domethënë ai që e meriton ta marrë, ai që nuk e meriton do largohet me turmën. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufaa. Thotë dhe shkumba hecën dhe shkon kot. Wa amma ma yanfa'u nas fa yamkuthu fil ard, ndërsa ajo që është dobishme ngelet në tokë. Domethënë përfundim kush ngelet? Ai që është dobishme. Kurse shkumba e detit ikën dhe e merr ujë dhe largohet. Kështu që thotë Shehul Temie, kjo është akidja e grupit të shpëtuar edhe të ndihmuar deri ditën e gjykimit. Thotë, duke marrë nga hadithi që treguam, në cilin tregohet që ata do jenë triumfues deri ditën e gjykimit dhe do jenë shpëtuar tek Allahu subhanahu wa taala. Janë të ndihmuar në dynja edhe të shpëtuar në ahiret tek Allahu I madhëruar. Të ndihmuar në dynja edhe fitimtar u jep Allahu I madhëruar fitoren,
në përfundim, edhe janë të shpëtuar në herët prej zjarrit të xhenemit dhe kanë sigurinë e plotë dhe më të lartë të tyre, të grupit të shpëtuar, janë ata 70.000, të cilët do hyjnë në xhenet grupi i parë, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, fytyrat e tyre ndriçojnë si hëna 15 ditëshe. I kanë kapur njëri pas tjetrit për dorë, edhe hyjnë të gjithë në xhenet për njerëz dorë për dorë me njëri tjetrin. Këta janë 70.000, edhe ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam për shkrimin e tyre, edhe këta janë grupi i parë, të cilët hyjnë në xhenet dhe do hyjnë në xhenet pa llogari dhe pa dënim. Këta janë pjesa e parë e grupit të shpëtuar dhe e palës së ndihmuar për Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thotë Sheikhul Islam Temie, thotë kjo është akidja e grupit të shpëtuar dhe të ndihmuar deri ditën e gjykimit EhliSuneti dhe xhamatit. EhliSuneti dhe xhamatit. Ky lloj termi o vëllezër, ky është term madhështor. EhliSuneti dhe xhamati, ky është një term i cili na bën neve krenar që e kemi ata. Dhe lutë Allahun e madhëruar të na bëj për atyre që e ndjekin atë dhe në realitet dhe jo vetëm me gojë. Kuptimi i fjalës EhliSuneti dhe xhamati do të thotë, EhliSunne do të thotë ndjekësit e sunetit dhe xhamati do të thotë që janë të bashkuar në xhamat. EhliSuneti dhe xhamati janë këta të cilët janë grupi i shpëtuar dhe palë ndihmuar. Këta janë EhliSuneti dhe xhamati. Domethënë EhliSuneti dhe xhamati sipas fjalës së Ibn Taymijes janë këta, ky grup i cili është i vetmi grup që do shpëtojë deri ditën e gjykimit. Edhe janë quajtur EhliSuneti sepse ndjekin rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe Sheikhul Islam Temie. Këtë lloj emërtimi nuk e ka marrë nga vetë e tij. Tregohet që i pari person që ka përdorur termin EhliSuneti dhe xhamati ose nga më të parë që na është transmetuar neve, që kemi dëgjuar ne është Ibn Abbas radhiyallahu anhu, tek fjala e Allahut mëdhëruar që thotë yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Atë ditë do zbardhen disa fytyra, do nxihen disa fytyra. Thot Ibn Abbasi, do zbardhen fytyrat e EhliSunetit dhe xhamatit dhe do nxihen fytyrat e bidatçive ditën e gjykimit. Edhe ky është nga të parët që na është transmetuar neve, të cilët ka përdorur këtë lloj termi. Gjithashtu ky term është transmetuar që ka përdorur Ayub as-Sakhtiyani, Sufjan ath-Thauri e dietar të tjerë. Thot Sufjan ath-Thauri për shembull thot për këtë termin EhliSunet dhe xhamatit, domethënë që ky nuk është term i ri që përdor sot, domethënë. Ky term njihet te selefët në të vërtetë. Thot Sufjan ath-Thauri istawsu bi EhliSuneti khayra fa innahum ghuraba. Thot silluni mirë me EhliSunetin, thot se ata janë të huaj. U drejtohet vetë EhliSunetit. O ju të EhliSunetit, silluni mirë me njëri tjetrin ose jeni të huaj mes njerëzve. Ju jeni të huaj mes njerëzve, do llogarit në 70 grupe, vetëm ju jeni. Një, të tjerë pastaj janë grupe të humbura të gjitha. Edhe këtë lloj termi e kanë përdorur selefët. Ky term është term i njohur, por ky nuk është term i ri, edhe përderisa është transmetuar për sahabëve, ky është term i cili hyn tek ajo që ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, që rruga e shpëtuar është rruga ime dhe rruga e shokëve të mi. Dhe përderisa këto lloj termi kanë përdorur sahabët, ne atëherë kemi domethënë për nder dhe kërnohemi që ta përdorim këtë lloj termi, e themi që ky është termi i grupit të shpëtuar. Quhet EhliSunne wal Jamaa. Dhe janë quajtur EhliSunne sepse ata ndjekin sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. E ndjekin sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe i japin përparësi sunetit përpara logjikës, përpara analogjisë, përpara dëshirave të tyre, përpara dëmit dhe dobisë. Këto janë katër gjëra me anë të cilave njerëzit kundërshtojnë të vërtetën. Edhe këta i japin përparësi sunetit e profetit sallallahu alaihi wasallam përpara gjithë këtyre gjërave. Nuk del përpara sunetit asgjë tjetër. E siç tregohet nga Sa'd ibn Hunayf, edhe nga Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, se ka thënë: "O njerëz, akuzojeni logjikën tuaj." Se thot pasha Allahun, po të kisha mundësi në marrëveshjen e Hudejbijës, po të kisha mundësi ta ktheja mbrapsht urdhrin e profetit sallallahu alajhi wasallam, do ta ktheja. Kur pa në erdhi Abu Xhendel nga Mekka, ishte i lidhur me pranga. Dhe thoshte musliman shpëtoni, po sprovon, po bëhet fitnë e madhe në fen time. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam bëri marrëveshjen me babain e Abu Xhendelit. Bëri marrëveshje me të që çdo musliman që vjen nga Mekka do ta kthejë mbrapsht. Dhe i thonë dërguar Allahut, ti kthej musliman mbrapsht bëhet fitnë. Do të thotë Selman Hunevi, sur kisha mundësi ta kisha kthy mbrapsht, nuk bëhet fjalë, do marrim të musliman, nuk e lëm, ta lëm që ta sprovojmë. Thot pastaj Selman Hunevi më mbrapa thotë kuptova, thotë që urdhri i profetit sallallahu alajhi wasallam edhe zgjidhja e tij ishte më e mirë se logjika ime. Kështu që njeriu do ta akuzojë logjikën e tij, do ta akuzojë analogjinë, do ta akuzojë dëmin dobin,
dhe të jep përparësi sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam, nëse dëshiron të jetë për EhliSunetit vërtet. Sepse kjo është cilësia e tyre kryesore, për ne që në EhliSunet, domethënë ata ndjekin sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Ata ndjekin sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam në çdo gjë të madhe dhe të vogël. Domethënë, feja e tyre bazohet në baza të qarta. Edhe Shehu Uasitije ka treguar në Mësimi Fetawa, thotë, EhliSuneti bazohet te Kur'ani, tek Suneti edhe tek ixhmau i umetit islam. Këto janë tre bazat e EhliSunetit. Kush i ndjek ato, ai është për EhliSunetit. Kush i ndjek këto tre baza, ai është për EhliSunetit. Domethënë, nëse dëshirojmë që të jemi për EhliSunetit xhamatit, këto janë tre parime që kush i ndjek ato është i shpëtuar dhe kush nuk i ndjek ato, ose i jep përparësi diçka e tjetër përpara tyre, ai është i humbur në bazë të kundërshtimit që bën ndaj këtyre tre parimeve islamit pastra. Thotë Sheikh Semtemie, kjo është akide e grupit shpëtuar para së ndihmuar ditën e gjykimit, thotë EhliSunetit dhe xhamatit. Janë quajtur EhliSunet thash, sepse ata ndjekin sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk i japin përparësi përpara sunetit asnjë gjëje. Siç ka thënë Imam Dhahabiu. Ka treguar Imam Dhahabiu për grupet e humbura që kundërshtojnë të vërtetën, ç'a thotë? Thotë, po qëse shikon një person që thotë, lere Kur'anin dhe Sunetin në sill logjikën, si logjikën, jo përparësi logjikës, dije se ai është Ebu Xehli. Këtë bën Ebu Xehli. Edhe po qëse ti shikon sot, kur vjen një urdhër profetit sallallahu alajhi wasallam thotë, jo, po thotë nuk ma pranon logjika ime, ose nuk e thotë kaq trosh, po thotë po nuk ka mundësi ti kështu, po si ka mundësi, po kjo është e vështirë, kjo është e rëndë, kjo kështu, kjo ashtu. Thotë Imam Dhahabiu di se ky është Ebu Xehli, thotë. Ebu Xehli kundërshton vërtet me logjikën e tij. Thotë dhe nëse shikon një person i cili thotë lere Kur'anin dhe Sunetin dhe logjikën, lere edhe këtë fare, edhe na sill shijen, atë që më shijon. Thotë për shkak kjo është e lejuar në fe sepse mua më duket e shijshme, më pëlqen kjo llogje. Dihet ose ky është iblisi. Nëse i pari ishte Ebu Xehli, i dyti ky është iblisi, thotë. Thotë nëse ke frikë për ti ik mbathja, nëse nuk e frikë, thotë, atëherë shtrije për tokë, veja i gjunjën në gjoks, futja thojnë në fyt dhe këndoj jetin kursi. Kjo është fjalë Imam Dhahabiut. Domethënë tregon që ata të cilët e kundërshtojnë Kur'anin dhe Sunetin, ata ose ngjajnë Ebu Xehlit, ose ngjajnë iblisit, ose ngjajnë shokëve të tyre. Në të vërtetë. Edhe përderisa u ngjajnë atyre, në të vërtetë rruga e tyre për në xhehenem çon. Prandaj dhe thotë që kjo është akidja e grupit të shpëtuar. Nëse personi nuk e ndjek këtë akide që ka treguar Mësimi këtu, e cila është e bazuar çdo fjalë e saj në argumente të qarta fetare, ai është për të humburve. Ktu është qëllimi i tij. Thotë EhliSunetit dhe xhamatit. O vëllezër, un kam takuar dietarëve kur përmendesh këtë fjalë EhliSunet dhe xhamat dhe tregoshin parimet e tyre, aty i vjen gati për të qarë. Nga pesha e madhe që ndjente që ka kjo lloj fjale, kur thot EhliSuneti dhe parimet e tyre që ata ndjekin Kur'anin dhe Sunetin, llogarit arrinte gjendja e selefëve në madhërimin e madh që kishin ndaj Sunetit profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe ndaj vet profetit sallallahu alajhi wasallam, sa ata kur përmendesh emrin profetit sallallahu alajhi wasallam qanin. Tregohet që Imam Maliku kur dilte para njerëzve për të treguar hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam, për të treguar hadithet, merrte abdes, parfumosej, ulej në mënyrë serioze me xhlis edhe fillon të u tregonte hadithe njerëzve. Edhe thot Imam Maliku, sikur të takonit ju profesorët e mi se çfarë bënin ata kur përmendesh emrin profetit sallallahu alajhi wasallam do çuditesh. Tregonte ai, ka treguar Shehzem Temir këtë gjë më Mësimi Fetawa, thot kur përmendë emrin profetit sallallahu alajhi wasallam ata qani, thot sa ne na vinte keq për ta. Nga madhërimi i madh që kishin për profetin sallallahu alajhi wasallam dhe për fjalët e tij. Një person i tillë normalisht kur thot ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ve përpara fjalës së tij, fjalën e askujt kushdo qoftë ai, qoftë ai filozof, qoftë shkencëtar, qoftë dietar, qoftë kushdo qoftë ai. Përderisa fjala e tij bien kundërshtim me fjalën e profetit sallallahu alajhi wasallam, nuk e rëndësi fjalës së askujt përpara fjalës së profetit sallallahu alajhi wasallam. Janë quajtur EhliSunne wal Jamaa. EhliSuneti ndjekin sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Edhe xhamati domethënë ndjekin xhamatin e parë, xhamatin i cili ka qenë xhamati i vërtet para se të ndryshojë. Siç ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, janë ata grupi shpëtuar që ndjekin rrugën time dhe rrugën e shokëve të mi. Në transmetim janë ata janë xhamati. Këta pra, rrugën time EhliSuneti, xhamati domethënë ndjekin rrugën e sahabëve. Prandaj e quajtur EhliSunne wal Jamaa, sepse ata ndjekin rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe rrugën e sahabëve. Kështu që
ata janë quajtur al-jamaa sepse ata ndjekin atë gjë për të cilën kanë rënë dakord sahabët. Domethënë, një çështje fetare për të cilën kanë rënë dakord sahabët, gjithashtu kanë rënë dakord për të tabiinët ose të bëu tabiin, një prej tre brezave të mirë. Nëse kanë rënë dakord për të, ky quhet ixhma dhe ixhmau është argumenti i tretë në fe dhe besimi i tij është detyrë, kundërshtimi i tij është bidat, në disa raste shkon deri në kufër në bazë të gradës që ka ixhmau dhe është humbje gjithashtu dhe i personi i cili kundërshton sunetin ose ixhmaun në umetin islam, ixhmaun e vërtetuar, ai ka humbur në atë çështje në të cilën ai ka kundërshtuar këtë sunet ose atë ixhma që është vërtetuar. Edhe EhliSuneti wal Jamaa janë quajtur të tillë sepse ata ndjekin rrugën e Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe nuk dalin nga ixhmau i umetit islam. Po që është vërtetuar ixhmau, nuk dalin nga ixhmau i umetit islam. Prandaj e quajtur të tillë. Edhe nuk është për qëllim i fjalën xhamati, domethënë që ata ndjekin çdo lloj xhamati, përderisa shumica është hecë me turmën. Kjo nuk është e vërtetë. Sepse Allahu më dhuar kur nuk e ka lavdëruar turmën. E vetmi turm që është lavdëruar në të vërtetë, i vetmi grup i madh që është lavdëruar është grupi i sahabëve, të cilët ka lavdëruar Allahu në Kur'an dhe i ka lavdëruar profeti sallallahu alajhi wasallam dhe ka treguar që ata janë brezë më mirë. Pastaj ka treguar që mas tyre do vinë humbjet. Prandaj i vetmi grup që është grup unanim dhe i pandar nga e vërtetë janë sahabët. Përveç tyre pastaj njerëz kanë humbur. Prandaj nuk është për qëllim që njeriu, domethënë kur themi që njeriu duhet të përçahet, nuk duhet ndahet nga xhamati më radh, që mos ndahet nga xhamati njerëzve që ekzistojnë në çdo lloj kohe. Por qëllimi është mos ndahet nga ixhmau i umetit islam. Tregohet që ka qenë një person i cili quhej Amr ibn Maymun al-Audi. Ky person Amr ibn Maymun al-Audi ka qenë nxënësi i Muadh ibn al-Jabalit në Yemen. Edhe thot ndeta me Muadhin derisa e varrosa atë thot në Sham thot. Dhe na thoshte ndiqni xhamatin dhe jeni të bashkuar me xhamatin dhe mos u përçani, Muadhi. Gjithashtu, mbas ti vajta dhe mësova dije nga dietari i madh i umetit që ishte Abdullah ibn Mas'udi. Edhe na thosh një gjë, rrini me xhamatin dhe mos u përçani. Abdullah ibn Mas'udi. Edhe një ditë prej ditëve na tha Abdullah ibn Mas'udi, ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, do vinë disa prisa mbas jush, që e vonojnë namazin. Dhe ju thot, kur të shikoni që do vinë ata thot, falin namazin kohë. Pastaj faluni me ta se namazi juaj me ta është nafile, kurse namazi i parë që falni vetëm në kohë është farz. Edhe thot ky Amr ibn Maymun al-Audi i thash Abdullah ibn Mas'udit, o shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë jeni duke na thënë kështu juve? Një herë na thoni ndiqni xhamatin, mos u përçani nga xhamati, edhe një herë na thoni në ndau nga xhamati mos u fal me xhamat, sepse ata domethënë atë që fal vetëm e ke farz, atë që fal me tash nafile. Edhe e pa Abdullah ibn Mas'udi dhe i tha: "O Amr ibn Maymun, thot, unë mendoja se ti je më i ditur i këtij fshatit. Unë mendoj se ti je më i ditur i këtyre, thot. Nuk është ky xhamati që mendon ti, thot. Xhamati thot është ndjekja e të vërtetës, edhe sikur ti je ti i vetëm, thot, ky është xhamati. Thot Allahu më shëroft, thot, nuk është xhamati thot ky që mendon ti, thot. Por xhamati do të është ndjekja e të vërtetës, qoftë sikur ti je i vetëm tek pullfar, ti je xhamati." Këtë thot Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ja thot këtë gjë këtij tabiinit për të treguar që xhamati nuk është turma, nuk është Islami domthonjë që njëu të me turmën. Përkundrazi, turma gjithmonë shumica në raste, shumica ndërmuese e çon njeriu në humbje. Dhe kush ka humbur për njerëzve, shumica e tyre kanë humbur se kanë ndjekur në të vërtetë turmën. Ka treguar Ibn al-Qayyim në librin e vet i Ghathatul Lahfan fi Masaid ash-Shaytan, e ka treguar këtë çështje që po tregoj tash, për punën e xhamatit. Edhe ka thënë që ndjekja e xhamatit, që duhet me me turmën, me shumicën, bëhet fjalë për xhamatin përpara se të devijojë xhamati, që janë sahabët. Mbas tyre pastaj njerëz kanë ndryshuar. Edhe tregon këtë fjalë Ibn Mas'udit. Ibn al-Qayyim ka treguar këtë fjalë Ibn Mas'udit. Dhe pastaj ka treguar që ka qenë një prej dietarëve i cili quhet Muhammad ibn Aslam at-Tusi. Thot Allahu e mëshiroft atë, se ky ka qenë nga dietarët e EhliSunetit. Thot ka qenë prej atyre që e ndiqte sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam në çdo gjë dhe ishte i kujdesshëm ta zbatonte çdo sunet në çdo lloj gjëje. Ai sa thot, kisha dëgjuar thot ky Muhammad ibn Aslam at-Tusi, thot kam dëgjuar se Profeti sallallahu alajhi wasallam ka bërë tawaf në Kabe mbi deve. E thot desha ta bëj tawafin që mbi deve siç e bëri Profeti sallallahu alajhi wasallam, thot mirë po, thot nuk më lan, thot, s'do ta kisha bërë.
Edhe tregon një dietar kur e kanë pyetur në kohën që jeton në kohën e Muhamedit ibn Islam Tusi, ka thënë kush është xhamati në kohën tonë? I ka thënë ky dietar, këtë tregon Ibn Qayyim vet. Thot xhamati sot është Muhammed ibn Islam Tusi. Ky është xhamati. Ai është xhamati, ai është xhmau, ai është e vërteta sepse ai është në të vërtetë personi që ndjek të vërtetën. Këtë tregon Ibn Qayyim për të vërtetuar domthonjë që e vërteta nuk njihet me numër. Dhe nuk njihet me turm, por njihet me argumente fetare dhe ja ku tregon Ibn Qayyim të rastin e këtij dietarit që ishte i vetëm, por ai ishte i cili tregon njerëzve të vërtetën dhe sunetin e Profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe ai quhej EhliSuneti wal Jamaa edhe pse ishte i vetëm, kurse ata që kundërshtonin atë ishin shumicë, edhe pse ishin shumicë, ata nuk ishin të vërtetën. Dhe njëjta gjë ishte edhe në kohën e Ibn Qayyimit. Vetëm Ibn Qayyim ka vujtur vetëm një gjë për ne tregon, sepse në kohën e tij shumica e njerëzve ishin humbje. Po ti pyesë thonë ne jemi EhliSuneti, ne jemi të udhëzuar, ata ishin humbje, llogaritë kanë marrë Ibn Qayyimin për një çështje fetare, edhe kanë hyrë në gomar mbrapsh. Edhe kanë rrahur, edhe kanë mbredhur nëpër qytet për ta turpruar dhe për ta poshtruar. Por në të vërtetë, ku janë ata që e torturuarin atë Ibn Qayyimin? Ku janë ata? Ata u zhdukën, nuk ekzistojnë më, as nuk i njeh njerëj dhe do marrin atë që meritojnë tek Allahu, janë llogaritë tek Allahu subhanahu wa taala. Dhe do marrin atë që meritojnë. Kurse Ibn Qayyim në të vërtetë kjo që i ndodhi vetëm se ja ngriti famën dhe më shumë dhe e bëri atë që të jetë me të vërtetë imam dhe udhëzues, domethënë sipas metodës profetike për gjithë njerëzimin derisa dojë Allahu subhanahu wa taala. Dhe në kohën e Ibn Qayyimit, ai ka qenë xhamati, ai dhe Ibn Taymija dhe pak dietar të cilët kanë qenë në rrugën e tyre, shumë pak kanë qenë, kurse shumica kanë qenë kundërshtar këtyre. Kështu që thotë se Ulsem Temie, kjo është akidja e grupit shpëtuar të ndihmuar dhe ditën e gjykimit EhliSuneti dhe Xhamatit. Ky është EhliSuneti dhe Xhamati. Ky është EhliSuneti dhe Xhamati, dhe EhliSuneti dhe Xhamati ka disa parime. Unë do përpiqem që ti përmend ato shkurtimisht të parimet e EhliSunetit dhe Xhamatit. Për arsye se ato mund të marrin shumë kohë dhe nuk duhet të zgjatemi më shumë se kaq. Parimi i parë i EhliSunetit është që burimi i tyre është një burim unanim. Do burimi i tyre nga ata e marrin të vërtetën është burim unanim. Nuk ka burime të ndryshme. Nuk ka mundësi që te EhliSuneti gjesh dy grupe që janë EhliSuneti dhe burimet e tyre nga ata e marrin fenë janë të ndryshme. Nuk ka mundësi. E dyta, burimi i tyre nga ata e marrin fenë është Kur'ani, Suneti edhe ixhmau i umetit islam. Edhe për të treja këto ka argumente të shumta fetare të cilat e vërtetojnë, domethënë qenin e këtyre të trejave bazat e fesë mbi të cilat bazohet EhliSuneti dhe Xhamati. E dyta, EhliSuneti nuk bazohet tek logjika. Nuk kemi për qëllim që njeriu ta anullojë logjikën, por kemi për qëllim që njeriu nuk duhet ta bëjë logjikën e tij gjykatës mbi argumentet e Kur'anit dhe Sunetit të Ixhmaut të Islam. Domethënë nuk është gjykatës logjika, por është thjesht dëshmitar. Domethënë nuk i lejohet njeriu sipas akides së EhliSunetit që ai ta fusë logjikën në atë pikë duke thënë unë e pranoj ose refuzoj të më logjikën time sepse logjika ime nuk e pranon të logje. Kjo nuk lejohet. Ai që bën të logje, ai nuk është për EhliSunetin dhe Xhamatit. Tjetër gjë, një prej dukurive ose një prej veçorive të EhliSunetit është që EhliSuneti dhe Xhamati janë unanim në çështjet e akides. Domethënë vështirë të gjesh kontradita në akide, në çështjet e akides tek EhliSuneti dhe Xhamati. Do shikosh, atë që thot 1, atë thon 1000. Prandaj dhe tregoj shembull, për shkak ka thënë Imam al-Bukhari, kur kanë pyetur për imanin, më thuaj ç'është për kufizimin e imanit. Ka thënë Imam Buhariu, kam takuar mbi 1000 dietar, mbi 1000 dietar. Të gjithë thoshin imani është fjalë dhe vepra. Ka mundsi të djesh 1000 veta të gjithë thonë të njëjtën gjë, duke qenë se ata nuk është se kanë rënë dakord me një tjetrin, nuk është se takun çdo njëri tjetrin për të thënë do bim dakord t'ia themi se t'ia themi Buhariut që dukem që jemi të gjithë njësoj. Jo. Ata rënë dakord në këto dhe parimi sepse burimi nga ata e merren vërtet ishte një, prandaj edhe rezultati ishte një. E thotë Imam Buhari kam takuar mbi 1000 dietar, të gjithë thoshin imani është fjalë dhe vepra. Kështu që ata kanë rënë dakord ç'është akide sepse burimi i tyre është i njëjtë, prandaj edhe rezultati është i njëjtë. Gjithashtu, një prej veçorive të EhliSunetit është që EhliSuneti janë mesatar. Dhe mesatari i EhliSunetit duket qartë kur të vi sqarimi i çdo detaj të akides së tyre në kundërshtim me grupet të humbura. Do gjesh që disa e kanë tepruar, disa kanë lënë mangët. Por çështën e imanit,
Haurixhet e kanë tepruar, murxhiet e kanë nënmangët. Në çështjen e cilësive, shiat e kanë tepruar, i kishin tepruar pastaj kanë devijuar edhe nga teprimi i tyre, kanë larguar prej tij, edhe grupet e tjera si Mu'tazila e Shariat kanë nënmangët. Edhe kështu më radhë, në çdo çështje do gjesh që EhliSuneti është mes, edhe do gjesh se njerëzit kanë tepruar në të, disa njerëz kanë nënmangët. Kështu që EhliSuneti janë në mes. Janë mesatarë dhe këta janë tamam atë që ka thënë Allahu madhur në Kur'an, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Kështu kemi bërë ju popull të mesëm. Ky është përshkrimi që ka dhënë Allahu madhur për ummetin e udhëzuar në Kur'an, edhe ky lloj përshkrimi i përket dhe i përshtatet EhliSunetit dhe Xhamatit. Gjithashtu një prej parimeve të tyre të EhliSunetit dhe Xhamatit që ata nuk kanë asnjë imam të cilin ata e ndjekin në mënyrë absolute, në mënyrë totale përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk kanë asnjë imam, domethënë ata nuk ndjekin asnjë person tjetër përveç profetit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë absolute. Dhe nuk bëjnë fjalën e askujt përveç fjalës së profetit sallallahu alaihi wasallam, fjalë të pakundërshtueshme, të parefuzueshme asnjëherë. Edhe kjo lloj gjëje tregon që ata udhëzimin e tyre marrin vetëm për profetin sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo tregon në të kundërt që grupet e humbura e marrin atë që e quajnë udhëzim për dikujt tjetër përveç profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ata i madhurojnë fjalët e njerëzve përveç profetit sallallahu alaihi wasallam, sikurse duhen madhruar fjalët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe krijojnë mendim më të mirë se ç'duhet për njerëzit, të cilët janë gabuar në të vërtetë, sikurse duhet të kenë mendim për profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe prandaj nuk e pranojnë refuzimin e ndonjë gjëje që i përket një personi apo dikujt tjetër që është njeri, sado dietari i madh jetë, mund të gabuar. Edhe ke për tyre për shkak që e shprehin, edhe sot e kësaj dite thon filan dietar nuk gabon në çështën e akides. Dhe kjo lloj gjëje vëllai, kjo është humbje e qartë. EhliSuneti dhe Xhamati beson që çdo kush përveç profetit sallallahu alaihi wasallam është i gabueshëm. Kushdo qoftë ai, sado i madh qoftë ai ndijen e tij, ai është i gabueshëm dhe mund të gabojë në një apo në disa çështje. Edhe pse ai përgjithësi mund të jetë udhëzuar, edhe pse ka vdekur prej shekush më radh. Kështu që nuk ka njeri që duhet ndjekur fjalën e tij në mënyrë absolute përveç profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili në të vërtetë tregon atë që ka shpallur Allahu i madhëruar në Kur'an, edhe atë që i ka shpallur Allahu atij në sqarimin e Kur'anit në hadithe profetike. Kështu që EhliSuneti nuk ka asnjë person përveç profetit sallallahu alajhi wasallam të cilin e ka qendër rreth të cilët rrotullohen. Dhe nuk ka asnjë person përveç profetit sallallahu alaihi wasallam për shkak të cilit ata i duan dhe i urrejnë njerëzit. Domethënë dashuria dhe urrëtia për hir të Allahut dhe të dërguarit i sallallahu alaihi wasallam. Nuk kanë. Domethënë ata nuk i duan dhe nuk i urrejnë njerëzit për hir të filanit dhe fistanit. Domethënë me që ti do filanin, atë do unë dua. Me që ti e urren filanin, unë të urrej. Kjo nuk ekziston te EhliSuneti dhe Xhamati. EhliSuneti dhe Xhamati nuk i duan dhe nuk i urren njerëzit për hir të filanit dhe fistanit, sado i madh qoftë ai filan dhe fistan. Kushdo qoftë ai filan dhe fistan. Kjo nuk ekziston te EhliSuneti dhe Xhamati. Ai që e bën këtë gjë, ai në të vërtetë ka devijuar nga rruga e EhliSuneti dhe Xhamatit. Prandaj ata nuk kanë njerëz që e madhërojnë si profetin sallallahu alajhi wasallam, dhe në atë pikë që ata ta duan atë, ti duan njerëzit për hir të tij dhe ti urrejnë njerëzit për ti. Nuk kanë asnjë person. Prandaj nëse shikon një person që ai fillon të urren ty, pse ti nuk e do filanin, edhe të do ty kur ti e do filanin, ta di se ai nuk është për EhliSunetit, ai ka devijuar për rrugën e EhliSunetit edhe ka dalë tek fanatizmi i urryer, të cilin e ka urryer Islami, edhe fanatizmi është një prej humbjeve të cilat e nxjerr njeriu nga EhliSuneti dhe Xhamati. Gjithashtu, EhliSuneti dhe Xhamati nuk kanë emërtime të tjera të cilat tregojnë një lloj përkatësie tek filanis dhe fistani. Prandaj EhliSuneti nuk thonë ne jemi Hanefi, Shafi, Maliki, Eshari, Maturidi e më radhë, emrat e njerëz. Domethënë ata nuk ja dedikojnë vetë të tyre dikujt, sado i madh qoftë ai. Ne nuk themi ne jemi Termi, nga që domosdoshmë kemi marrë Akiden e Termies, edhe nuk themi që jemi as Hambeli, me që Imam Ahmedi është imam i EhliSunetit. Ne kërnohemi që ndjekim rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam, se kjo rrugë nuk është e posaçme vetëm për Imam Ahmedin, dhe as vetëm për Ibn Taymien. Kjo është rruga e brezit parë, sahabëve dhe tabiinëve dhe tabiin të brezave të zgjedhur. Edhe kjo është një prej veçorive të tyre që ata nuk pranojnë që të emërtohen dhe të dedikohen dikujt tjetër përveç rrugës profetike, nuk pranojnë kushdo qoftë ai person, sado i madh qoftë ai person. Këto janë disa parime të EhliSunetit dhe veçoritë e EhliSunetit,
çdo njeri për nesh mundet ta dallojë veten e vet ku është në lidhje me to, a është me të vërtetë to apo jo, dhe sa është larguar prej tyre, që të kuptoj a është prej grupit të shpëtuar i cili do shpëtojë apo jo. Lutë Allahun e madhëruar na bëjë për EhliSunetit të vërtetë me fjalë dhe me vepra. Lutë Allahun subhanahu wa taala të na shpëtojë nga çdo humbje dhe na mundsojë neve ta shikojmë të vërtetën të vërtetë dhe të kotën të kotë.